Kalaja Rozafa vion të mbaj rekordin sa i përket numrit të vizitorve, duke rezultuar një prej siteve arkeologjike më të preferuara për turistët vendase të huaj. Vetëm për 3 muajt e parë kanë vizituar mbi 7000 turist, 2300 më shumë se njëjta periudhë vitit të kaluar. Ndërkohë që nëse do ta krahasojmë me të njëjtën periudhë të një viti më parë, kemi një rritje me rreth 10000 deri në 13000 turist më shumë për të njëjtën periudhë të vitit. Si vjet vëmë re që shumë turist nga Kina, nga Izraeli apo edhe nga Arabia Saudite kanë preferuar dhe kanë zgjedhur këtë destinacion për ta vizituar. Në kuadër të ditës ndërkombëtare të monumenteve dhe siteve, Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare zhvilloi aktivitetin Çfar fsheh nën toka, ku është ngritur një kënd i arkeologut të vogël të përshtatur për fëmijët, kjo me synimin për t'i afruar të vegjlit me arkeologjinë. Duke i futur fëmijët në botën e bukur të arkeologjisë, antikitetit, rujtjes së monumenteve, promovimit të tyre, edukimit edhe të fëmijëve në mënyrë që ato t'i ruajmë dhe t'i mbrojmë sa më mirë. Dita ndërkombëtare, monumenteve dhe siteve ofron mundësin për të rritur ndërgjegjësimin në ruajtjen e trashëgimisë.